Shefi i diplomacisë evropiane me apo pa qëllim ka bërë huçje totale, teksa ka folur për ish-presidentin e Kosovës Hashim Thaçi. Gjatë fjalimit të tij në forumin për të drejtat e njeriut në Bruxelles, diplomati spanjoll ka folur për mekanizmat që ka formuar Bashkimi Evropian, duke thënë se Thaçi u arrestua nga policia e Ulexit dhe u dërgua për të përballur me drejtsinë. Teksa ka marrë këtë shembull, Borrell ka ngatruar se dhomat e specializuara të Kosovës gjendën në Amsterdam, por e vërteta është se vendullja e tyre është në Hagë. Ne po formojmë ata që i quajmë mekanizma të veçantë për zgjidhjet e post-konflikteve. Po e përmend Kosovën. Dhomat e specializuara të Kosovës, ku ish presidenti i Kosovës tani është në Amsterdam, duke pritur për gjykimin. Misioni ynë i policisë në Kosovë ishte i ngarkuar për të arrestuar atë, derisa ishte në detyrë dhe për të dërguar në Amsterdam për të përballur me drejtsinë. Por më 5 nëntor 2020, Hashim Thaçi, pasi kishte pranuar akt akuzën nga specialja, kishte mbajtur konferencë të jashtëzakonshme për media. Aty kishte njoftuar dorëheqje nga posti i presidentit, pasi në Hagë kishte thënë se nuk dëshiron të shkojë si president i vendit. Unë sot jap dorëheqje nga pozita e presidentit të Republikës së Kosovës. Kjo deklarate e shefit për politikë të jashtme të BE-s ka nxitur reagime të shumta. Nënkryetarja e PDK-s Vlora Çitaku ka thënë se gënjeshtrat e Borrellit e vërtetojnë politizimin e procesit gjyqësor kundër ish-krerëve të UÇK-s. Fillimisht, presidenti Thaçi ka dhënë dorëheqje si president i Republikës së Kosovës për të përballur me akuzat kundër tij. Ai asnjëherë nuk është arrestuar, por është vetëdorëzuar. Për më tepër, dhomat e specializuara nuk janë mekanizëm i BE-s, por i Kosovës. Deklaratat e Borrellit e dëshmojnë edhe njëherë politizimin e skajshëm të procesit gjyqësor, me të cilin po mundohen të kritikojnë një balancë artificiale ndërmjet viktimave dhe agresorit. Këtë qëndrim të shprehur nga Borrelli e ka komentuar edhe avokati i akredituar nga specialja Taulant Hodaj. Në aspektin juridik, nëse e shohim të gjitha vendimet të gjykatës speciale, ajo i referohet si arrest. Përkundër që s'ka qenë i dhënshëm, po ka pas fletë arrest presidenti Thaçi, ndërsa kushtet për të transferuar apo të dorëzuar pranë zyreve të Ulexit apo kombit të Ulexit në fush Kosovë janë bërë, kështu që ka shkuar në mënyrë vullnetare. Forumi për të drejtat e njeriut organizohet nga BE-ja në bashkëpunim me organizatat joqeveritare.